Kush janë përgjegjësit në këtë rast në vlerësimin tuaj? Edhe si një përjetues personal? Përgjegjësit, unë e kam thënë gjithmonë dhe e them. Atëherë, përgjegjësia është e tillë. Pikë së pari është ish zëvendës kryeministri Ilir Meta, i cili me u kap me zë dhe me figurë, u transmetuan nga mediat duke bërë pazare. Kjo irritoi njerëzit, opozita e përdori si këtë detaj për të organizuar protestën, i mblodhi njerëzit, pastaj dhuna shkatroi jo vetëm institucionet, por edhe kapacitetet njerëzore të shtetit, pra zotria pak më parë, bëri mirë që e kujtoi, tha, kemi dhe shumë policë të plagosur, të masakruar, të dhunuar aty në protest, kemi disa herë më shumë protestus dhe disa herë dëm më të madh mbi protestusit. Kemi institucionin, pra institucionin e kryeministrisë, i cili është institucion që është bërë me taksat tona të gjithëve, domethënë indignata popullore shkoi deri atje. Kemi dëmin e madh që ju është bërë logjistikës së policisë, pra filloi që nga mjetet, armët, uniformat, pra është dëm i bërë. Qartë, po diskutojmë përgjegjësinë në nivel shtetëror, nisur edhe ka vendimi i datës postatimit, pra le të themi që Zoti Ilir Meta e gatoi këtë histori, pra e solli deri aty, dhe ish kryeministri Berisha me urdhrin e tij shkaktoi këto dëme. Pra njëri e gatoi dhe tjetri i ekzekutoi dhe kaq mbaroi puna. Domethënë këta dy janë përgjegjësit. Si ishte kjo e gatoi? Pra Meta, po për shkakun e Metës u çuan njerëzit. Po pse shqohet populli sot ku 128 milion euro nuk ekziston incineratori fare? Se më duket pak si argumentim kështu. Atëherë opozita atëherë i organizoi kaq njerëz. E i organizoi për atë video, na? Po për çfarë organizoi? Jo më valla. Shiko. Për çfarë organizoi? O shiko, un personalisht nuk kam qenë në protestë. Shiko, po fal, nuk është logjik. Është dieni, ju keni qenë duke raportuar për televizionin ku punoni. Un kam qenë drejtori i forcave lëvizje operacionale. Kam hangër gur sa gjithë të tjerët. Problemi qëndron. Argumenti që ju sillni që u qu populli u revoltuar se u pa një video që ishin abuzuar 700 mijë euro. Ndërkohë që këtu është abuzuar 128 milion euro, nuk ekziston inceneratori askund, populli s'po qohët. S'ka më popull, nuk ka popull. Pra, kjo argument dëman bje poshtë, kurse kishte kohë që opozita, ashtë me, ti ke qenë gazetar, opozita kishte kohë që ishte pregaditur dhe bënte protesta. Dhe për këtë protestën që u bë me datë 21, kishte informacionet shërbimit informativ shtetëror të policisë që deputetet ishin shpërndarë në garë se kush do mblidhte militant dhe antar partije të armatosur me gur, me hunj, me leva, me makinat mbushura me gur, që ju i patë atë ditë. Po nuk vranë protestuesit, me të vranë protestuesit. Lutëm një minutë, lutëm. Pjesa e dëvrarit, jemi plotësisht dakord që duhet të hetohet. Rekomandimet e gjykatës së Strasburgut janë të drejta që është një krim shtetëror, duhet të hetohet, po duhet të hetohet në tërsi, të mbajnë përgjegjësinë të gjithë, edhe ata që u vunë në krye të turmës me leva, me shkopi, drunë, me pllakat e trotuarit, që i hoqën gjithë pllakat piramidës edhe u hodhen mbi policinë, se duhet të hetuar dhe kjo, pra duhet të hetuar gjithë. Dhe të hetohet në pikë së pari kush ka kapërcirë zbatimin e ligjit. Sepse reagimi i policisë parashikon ligj në përputhje me proporcionalitetin e dhunës. Policia e shtetit dhe forcat lëvizje operacionale nuk kanë disponuar asnjë armë me datë 21. Nuk po diskutoheni. Të lutem, se keni qenë edhe pjesë. Të lutem, të lutem. Ka dy raporte të holësishme të ICITAP-it dhe PAMEK-s, dy institucione monitoruese të policisë shtetit, njëri amerikan dhe tjetri evropian. Në të dy raportet thuhet që menaxhimi policor ka qenë perfekt. Kapërcimi i proporcionalitetit përdorimit forcës në raport me agresivitetin e turmës është bërë nga institucione të tjera të mbrojtjes së objekteve të rëndësishme shtetërore. Të lutem, të lutem. Mbi kë bie përgjegjësia? 13 vite e pas martuar. Përgjegjësia bie mbi prokurorin që nuk e ka hetuar. Tani kemi 6 vjet që të lutem zotëri, të lutem. Ka 6 vjet që këtë prokurorin e kemi ribërë, drejtësia e re. Drejtësia e re është jo vetëm në SPAK, është dhe në Prokurorit Tiranës. Drejtësia e re është jo vetëm të GKKO-ja, po është edhe në gjukatat vendore. Qka do të thotë që si ka penguar askush, por politika
politika, është kaq e pacip që a përbën hipokrizi, i merë familjarët, gjdo një së një janar shko në vend buqeta lule, e zien vendin një 3-4 ditë pas datës një së një, dhe pas taj bin heshtje. Nuk është investuar qeveria, ministri Balla, që ashtu si që vajti dhe bëri denoncimin për ish klubin Partizani, të shkoj të boj edhe për një së një janarit. E di gjithë thotë që ta marrish plumbin që është gjetur në trupin e Alex Nikës, pasi ta që është në laboratorin e Amerikës, ta që është pastaj në laboratorin e Italis, për t'i thënë familjarve që ne do të bëjmë rihetim. Është një lojë që laboratori kriminalistik i Ministrisë Brendshme, pastaj që është ke eksperti i Tropojës, ose ke eksperti i Përmetit. Kjo është një tallje, bën politika në raport me viktimat. Unë, vërtet kam qenë protagonist, mbaj dhe do të mbaj përgjithësi, bile jam shumë krenar që e kam menaxhuar bashkë me kolegët e mi në atë formë të policisë, me ato kushte dhe pamundësi mjetësh. Por, prokuroria, nëse duhet që prokuroria, por, unë jam... Në çfarë niveli zyrtarësh? Unë jam që të hetohet, që është ja në tërsi, të dalin edhe të shkojnë për para përgjësis të gjitha ta që kanë kapërsirë dhe kanë shkel ligjin, por të hetohen edhe ata që e kurdisën këtë katra urë, që e dërgojnë poplin të armatosur me armë të ftohta, dhe jo vetëm të rrimë edhe talmi gjdo 21 janar, dhe të mlidhmi këtu të folim tre fjallin e për televizion. Vetëm një fjallit vogël. Atër, Zoti Premqim, nëse ju dëgjova mirë, thatë që eksponentët e partijës socialit, të opozitës atërshme, ishin të gjithë, ishin vënë në garë kush dhe kush do mlithë më shumë element agresiv. Ta të regon në mjetët që kanë me vete protestusi. E qartë. Atër, edhe ju më thatë që Shërbimi Sekret Shqiptar e kishte këtë informacion. Atër, qëfar bëri kjo polici, kjo Shërbim Sekret, këto institucione shtetërore, për ta parandaluar këtë? Se parandaloj do të më. Se parandaloj do të më Po janë shoqëruar autobusin e përmbetit, janë shoqëruar njerëz, janë ndaluar, janë arrestuar flagrant, edhe para dhe pas. Jo, për para s'ka pas asnjë. Si s'ka pas? Asnjë të ndaluar. Po keqë si s'ka pasur. Asnjë s'ka pasur. Po ka pasur njerëz që ndodhur pas që ishin me mjete të forta me shkopje. Më lejoni të përfshi edhe avokatin Hamadaj. Avokat, çfarë mund të ndodhë në lidhje me hetime 13 vite pas së ngjarje të rënd? Cilat janë pritshmëritë që u keni? Për para se të këthej përgjigje për këtë, sepse unë në fakt nuk duhet bje pre e këti postulati, se kjo është talë se totale, që vit pas vit jena kujtojt këmë abet jetimeve,